Rami Sadiku e kalshua një rast të arqë të futët në mesin ekipeve që kërkojnë inkuadrimin e Super League, pasi ka humbur në shtëpi nga Vllaznimi, që ka fituar me rezultat të 2-0 në ndeshjen e luajtur të shtunën në kryeqytet e vlefshme për javën 19 e ligës së parë të Kosovës në futboll. Gjakovarët ishin të parë që rezikuan në ndeshje, por Bajrami nuk u tregua i sakt në këtë rast të mirë që kishte, duke mos të qelluar cakun. Vendasi duke ndërpërgjigjen me Sinanin, i cili godet bukur nga gjuajtja lirë, por portieri Garshi ishte në vend duke shpëtuar Vllaznimin. Në pjesën e parë u krijuan edhe disa gjysmë raste nga të dyja skuadrat, por që asnjëra nuk arriti të shënojë, dhe kështu pjesa e parë mbyll me shifra 0-0. Në pjesën e dytë gjakovarët u treguan më të mirë, duke dominuar në fushë dhe falojës së mirë shënuan 2 gola. Në fillim të pjesës së dytë, i pari që rrezikoi ishte Bajrami, i cili gjuan bukur, por shtyllej e mohan golin. Megjithatë, gjakovarët e gjejnë golin e përcisë në minutën e 60, të cilën e shënon Albutrint Morina. Pas këtij goli, vendasit u munduan të kundërpërgjigjen, por pa sukses. Në anën tjetër, mysafirët shënuan edhe golin e dytë në fund të ndeshjes. Lori Hrudi, inkuadruar në lojën e pjesën e dytë, paraboloi bukur portierin Nika, duke detyruar më pas Gegën të fustopë në portën e tij, i cili u mundua ta shpëtonte skuadrën, por nuk pati sukses. Edhe pas saj humbje, Rami Sadiku mbeti në renditje më lartë se sa Vllaznimi. Prishtina si zën vendin e 7 me 32 pikë, në anën tjetër gjakovarët renditen në pozitën e 9 me 25 pikë, pas gjasa që të rikthejnë në elitën e futbollit të Kosovës, pasi kanë 18 pikë më pak se vendi i parë, të cilin e mban Trepça.